Nuk mbajtën mësim në klas as 4 muaj që kur u evidentua rasti i par me virusin korona në Kosovë. Por sindikalistët e arsimit po kërkojnë që mësim dhënësi të hyjë në lisat e shtesave prej 100 eurosh, nga se konsiderojnë se kanë qenë të rëzikuar nga pandemija. shifrat janë kogja alarmantet për i kurve qoftë në mesin zonësve, qoftë të punturët të këni dhe ne kemi bërë një kërkes shumë të arsyshme. Zbashku këtë arsjetojnë me numrin e madhë të të infektuarve në shkolla. Nga qeveria i thanë klanit se kërkesat të tila shërtojnë pasi të kalojnë për mes Ministrisë e Arsimit. Ndërka që kjo e fundit gjatë se hënës nuk the u përgjigjen nëse do të bëj një gjëtë tilë. Me gjitha të, kësaj radhe zbashku nuk kërsenoj me grevë nëse nuk i plësot kërkesa. Vendimin për veprimet e motu tjeshme do të amarin para fillimit të gjysën vjetorit të dytë. Êshtë këshili drejtu shërgani vetëm i cili duke i përcil mendimet e punturve të arsimit që nga qërë dhe një universitet do të qelën dhe një vendim eventual. Zbashku janë fort të zëshëm kërë nuk ju plëcoan kërkesat, sidomos për pushime e paga. Paralejmrimet të tila kanë rezultuar edhe me greva disa javore si në të 2019 për Ligjin e Pagave. E reagimet të njashme u pasuan edhe nga kërkesa për kompenzimin e orëve të humbura nga greva. Mësëmbajtje mësimit u paralejmrua edhe për reformat në kamenicë. Zbashko në e arsimit e kishte përplasur edhe kërkesa për dëtyra shtes gjatë mbajtje së mësimit tash në pandemi.